dyshim jam shumë e gëzuar që jam midis jush. Falenderoj shumë zotin kryetar për pritjen shumë të ngrohtë. Falenderoj dy organizatorët kryesorë të maratonës së filmit ton të dashur, zotin Skënder dhe zotin Kujtim Gjonaj, që maratonën e filluan pikërisht në qytetin e bukur të Beratit. E dua shumë Beratin. Jam gjysë në Beratse, sepse nëna ime nga Berati përveç hireve po mora prej saj vërtytet e mira, si që është fisin kria, të duash njerëzit edhe punën, më thoshte. Pra, puna jonë është kolektive. Ne gjirojmë, si që thamë dhe partnerët e mi, me njëri tjetri, kjo arti bukur, arti shtatë, është jashtë zakon shumë dhe në ka mbushur jetën, në ka dhamë në isi, mbi të gjitha është kjo dashurie madhe njërzore, që ju në keni falu me dorë të rokitit, me respektin që ka që kemë. Dë filma kam gjiruar në qytetin e bukur të Beratit, dy role të dorës së dytë, por në artistët, në aktorët, kemi merak shumë të madhë kër punojmë role. Në veçanti kur janë të vogël, hapsira është të vogël, po kujdesi ishë akoma me madhë që të mbushin në atë rolë të vogël, ato veprime, ato qëllimet e tyre akoma dhe më shumë. I pari është në qytetin e Beratit, për të kujtuar më tepër për e them këtë, regjizori me madhë të paharrueshëm Viktor Gjika, generali gramofon që e xhiruam këtë rolë. Në radhë parë është kënaqësisht të respekt e shderë që ndodhe me para njëzve të shquar të arë dhe kulturës, të kine masë. Është edhe parë që vetë me ratë, edhe kjo e këtë e kërë të kërëve bashkëtisë Fatin Asovi. Më zuri pa përga ditër, po e që më mi për edhe Fatin Asovi, se shqyë për umorë, se unë e ka dhe në umorit i me ratë. Fatin, orë, zotë, mirë. Kështë e marrë njëri shpitëre, e thotë që ke marrë shpitëre, ta këzofësit është. Mi po nga jurë një midha, një qembri që e një midha, s'po më dahe. I thashë ka hem me plotë, mu ta e bësh mi unë. Jo dhe e proha me hem me zdo që dhe me më tërmanë. Mi thashë, do marrë si qakë, thashë që ka minë, do vësh i sot mishë të qakë, vim kë për ta ke ka. Po s'ka mi shpitë e. Dekor, atër i sot djafë. Vjen ju tërë tak e kapë, o s'ka mas dja dhe e, buk i thashu. Dakor, vëjco buk thashu, vjen rrë tak e kapë, po s'ka mas buk dhe e, po miri thashu, që a mund i dobi u shpitele. Thank you.
telefon rezervuar. Ti qa beqo? Gjani beqo? Shkoan dhe nga depot e dritit, se mund të nga bjido një rufe dhe nga hapzjar. Mirë, gjani beqo? Po unë? Ti qa sullo, shkori me mirë në shpi, se je burë plake mund të ptohesh. Po tu bëhet alarm dhe shngritur e gjithë shatin e këmë, kurse ti më thua burë plak. Fol, shdo të bëj unë. Mirë atër, shko të kotesa dhe kujdesu për pulat. E po këte nuk ma kishte marrë mendja kur. Si tha, se nuk e dëgjova mirë. Bë. Ofendime të madh nuk ka. Shkon kotecin e pulave dhe meru me rujtjen e pulave. Mos more, me gjithmonë këti. Ja, ashtu e tha jo. Ashtu tha. Nuk e që ti bësh. Lare gjuhetim për sot dhe shkon në shtëpi të plaka, hajt. Jo, bre, gjuhe edhe me të djathin unë. Me qirë që jam me ngjerash, një loja kam. E, mërë, e. Ti nuk e qëlluar mirë as me të majtin, as me djathin ku ke qenë djallë. E jo më të shti. Kush, mërë, unë? Tjerë, pa kush unë? Se mos nge nga prorme në tjatër. Iko, mërë. Unë të thaj, me të dy, të thaj. E, mërë, na, shiko këtu. E shiko në poqe e ti lartë. Cilin poqe? Jam atje në gjak në majtë shpi sotiricës. Ha, e pa, ha. Shikoj e kur të thaj në vend të një. Ha, qëlloj një. Na, më këtu. Ha. Ska këtu. Na. Lumë dore, ismej që marë. Mirë se na erë dhe isë, qofë shka më mbarë. E pasim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë.